Hajdeni me neve të knaqëm bashkë. Publik, Përshëndetje miq të mi, jemi sot në Lipjanin e bukur, fshati Zllakuqan. Fillimisht po ju lejmë me pamje nga ky fshat i bukur, më pastaj takohemi brenda fshatit. Qëndroni me neve. Pranvera, punimet veç kanë fillu, kanë lavru arën, që kanë me mbjella thu grurë misër, a? Mendoj. Sa pa zaj, hajde po kalojmë ka kjo shtëpia sa e bukur po duket edhe po i marrëm pamjet. Ndoshta mundet me konë edhe naj mërgimtori. Edhe mërgimtarët po më thojnë, o, që ti shpia tona, se ju jeni që aty. Po, ku me ditë bre, unë e kenë shtëpit e juve, tash secili shtëpin ma të bukur se tjetri. Me ardhë në Lipjan, ndër komunat që e ka pozitën ma të mirë, ma të përshtatshme gjeografike se Lipjani, nuk e di si mo. E ka pra pozitën e rrafsh gjeografike, e dini, pas me qenë në salon të shpisë. Vlen të ceket si gjithmonë Lipjani me pastërti, pamje fokus të lutem gjithandej. Shtepi duken me qenë secila ma e bukur se tjetra, i rrethuar me kodra dhe male, derisa unë po komentoj, ju lus mi sjellni pamjet e dronit në mënyrë që ta perfeksionoj sot këtë fshat. Është një fshat tejet i lezetshëm, por sa do arrim me njoft, me u njoftu me këtë fshat prej A deri në Zh, mbetet me u pa kjo, sot njerëzit janë shumë të kulturum dhe punëtor. Sa herë kemi ardhë në Lipjan e kemi gjetë mikpritjen, besa mos të harroj me cek, sot edhe me mëngjes na kanë çaros në qytet, pastaj kemi ardhë në fshat, po dihet, njëherë mi mush brit buk, Tani me fillu, po që i shonë, tani me fillu me xhirime. Sa pula të bukura, gjeli këndojke. E kemi nxet, 20 kanë arrit temperaturat e ditës së sotme. Po ndëgjohen dika tu punu, me mujtë mi gjetë. Kon vend s'kom jau lonë. Ja pra, çfarë pastërtie që është në këtë fshat, vërtet ju lumtë. Ju lumtë. Shumë bukur. Pa se di Lipjan, i du gjitha komunat e kështu, secila komunë e ka veçantinë e vet. Tash, i kemi dy rrugë. Duket që kjo është kryesore, jo duket po dhe është, po vazhdojmë kështu, jam tu e pa dhe një ujë i cili rrjedh nga malet, e kanë që me thonë si një lëmë të vogël ashtu, ka nevojë për përmirësime, ka nevojë për ndërhyrje kirurgjike, kështu, ka nevojë me ndryshu pak diçka, me që kjo ja jep një shi, një ngjyrë fshatit, sa e bukur edhe kjo shtepi, E gjithë pjesa është e bukur. Infrastruktura, nivel, përveç se mungojnë trotuarët në këtë pjesën ku jemi momentalisht. Jemi shumë afër maleve, shumë afër shtëpive të tjera, po marrëm pamje, pamje, po shpresoj që kam i taku njerëzit nëpër oborre tash, delni mërë punoni naj sen se pranvera, delni që po rritni naj sen aty. Edhe pështim për mua, mi gjetë njerëzit në oborre. Sa e bukur nga kjo pjesa e pamja, veç fokus andi. Flamuri i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës atje valvitet. Këta janë edhe patriota. Në anën tjetër dyert i ka me shqiponje. Shumë bukur. Po njerëzit ku janë, ku janë banorët? O gjithë qëto lule i kemi këput kur jemi konë të vogël. Qysh u konë ajo? Veç pak. Dul pi... Ja, veç pak, se e kom këput keq. Dul pipili, t'jepi bukë e fli, dul pipilaq, t'jepi bukë e kaq. Ja, s'po më bën. E vendosim mu në vesh. A më doken bukur? Po si nuk po ndalet more asnjë njeri. O, përshëndetje miq. Qenkemi në lagjen Islam Zoni. Këtu po shkrun. Sa bukur more, veç kam me të thonë, sa bukur, sa bukur. Marifet me sy. Jam shumë krenore që jam çdo ditë nëpër fshatrat e Kosovës gjithandej, secili fshat më i bukur se tjetri, kem edhe për çka me dalë edhe çka me i tregu botës, se si janë shqiptarët në të vërtetë, ju lumtë. Unë e tham lirshëm, as në shtetet e jashtme fshatrat nuk i kanë kështu. Po tham, thash. Te pijat i pas kanë qitë me i ljo, te këqyrja ju kanë qitë zbuc. Mm. Lenor. O, sa shtëpitë e bukura po i shoh atje nga lart. Shkolla, a e gjete shkollën a? E, u bravo të koftë. A është i lidhën bubi? Dorontina, a je mirë, a je lodhë, ç'po kaloni? Jo. Mirë, faleminderit. Shumë mirë, jo? Mirë. Fshati Zllakuqan. Po, komuna e Lipjanit. Po, për çka njihet ky fshat? Po, është fshat i qetë, është fshat i mirë. Krejt kojshi jem nër vete, e qojna mirë. Pa, në Lipjan mos me kalu po. mirë, kjo është e pamundur edhe me më thonë, s'kalojmë mirë nuk të besoj. është si fshat i banuar, po, është po. braktis. Ja, jo, s'o braktis, jo, ja, s'e kanë shumë. Përafërsisht, sa munden me konë brenda fshatit? Po, përafërsisht janë diku një 350 banorë qështu. Po, a? Po. Me çka mirren banorët e fshatit? Ça punojnë, Shumica punojnë ndërtim, janë firma ka shumë. I kanë firmat e veta po, private? Po, secili firmë i ka. Shpi e firmë janë gati. Mhm. Po, ju, ça po bëni, ça po punoni? Unë jam punoj shërbim korrektues në Lipjan, në burg. Shumë mirë. Mirë po ecë puna? Po, mirë. Shkolla është atje? Po, shkolla është atje. Po. Xhami? Xhami jo, në Rivadë kemi. Po, jo. Do të shkoni atje? Po. Përveç shkollës nuk keni diçka tjetër, sa i jo, përket jo, këtyne... Jo, përveç shkollës s'kemi tjetër sa. Po, po numrin nxënësave, nxënëse, sa kanë mbet rini, sa kanë mbet brenda fshatit? Allah, janë met rini, nuk e kanë lëshu rini atë na, s'e kanë lëshu. Po, pse me lëshu gjithë këtë fshat, jo. se? Edhe i keni afër gjitha? Po, po, gjitha të krejtë. Ju njiheni me gjithë, po, po, me banor, m'u po. martu, mundeni ja, jo, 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 s'martohemi në rejtë. Jeni një gjak? Jo, jo, një darsëm, një drekë, krejt bashkë i kemi. Shumë mirë. Ja, jo. Po. M'u martu, s'martu. Meqë pozitën e keni shumë të përshtatshme gjeografike, po. Mirreni me bujqësi? Po mirremi me bujqësi, shka ka tu ka punu, e asnjë nuk jet pa punu. Ça kultivohet ma s'shumti? Ma s'shumti gruni, misri që të thamë jo. Mhm. Po ja vlen, o, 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 erdh, jo, po na del. Ku sa i vështirë, çfarë lloji është? Kangall. Ma i vështiri i mundshmi, ç'ke më dashtë? Amo, a që e lenë edhe në bërë zgjidha? Ja, jo, që lëshua veç pak. A veç pak me murra i poster, a? Edhe ka ditë që vijën, e? Po. Qysh po kaloni, qysh po po nisni një ditë brenda fshatit, ça po bëni? Kështu nëpër oborr tu punu, kurgjo. E, tash me ju pytë për mirëmbajtjen e fshatit, e keni shumë pastër. Po, e mirëmbajna vetë, kështu fshatin, vetë e mirëmbajna. Vetë banorët? Po, ka pak banorët. Ju lumtë. Kështu nuk e keni dikon mirëmbajtës që kujdeset që paguhet? Jo, ja, ja, s'kemi. E secili për veti? Ja, secili për veti, secili e fshin për veti edhe. Keni arrit me ndërtu shumë shtëpi të po. bukura brenda fshatit. Po, po, shumë, kanë arrit, po, se kanë punu. Kanë punu. Po. Përveç juve, mërgata, mërgata po, dhe mërgata ka, dhe mërgata ka. Janë qytetarë t'mërgatës, këtu i kem. Po, do të ta me drynjën, a? Si janë kënej? Janë tu banu familjarë shtu, po djemt i ka jashtë një djalë. Po, ti kush është? Po. Shumë mirë. Çka ju dallon prej fshatrave të tjera të kësaj komune, edhe pse mu më duken të njëjtë? A ju dallon diçka? Jo, nuk na dallon se jem të njëjtë, krejt, jem kështu rrafshit jem që thujnë. Po, Nuk po, jem. E vërtet, edhe e keni rrafsh kështu sipërfaqen Po, edhe po, s'ka- trofshët. Ja, s'ka dallime, fshati nuk ka dallime pi fshatrave tjera është. Po. Njerëzit janë shumë mikpritës gjithandej Lipjanit. Po. Do thot, e, është përcjell kjo brez pas brezi nga gjenerata gjenerat. Po, përcjell, brez pas brezit, po, se këtu s'ka pas telashe, s'ka. E qujnë mirë nër veti, dek, drek, darsma, kejt, të bumi Po. në vend. E thatë që nuk është braktis fshati. Jo, nuk u braktis. Shumë pak, a? Ja, jo, heq, pak e heq. Pak i hiq. Një shtëpi, dy edhe ata vinë në stop këtu rrinë. Po. Ja, s'u braktis. Se kem nga atë afër me Lipjan, me kejt i kem afër. Ta natë mirat e Zotit, që shme braktis. Faleminderit që po na përcjell se unë s'kesh të rreziku më orë këndej Zotit që shumë. E që kjo që po punon që të ke shtëpia? Është prindi As- syve djemve. A, prindi. Shkolla, o, po duket objekti i mirë. Po, i mirë Kur është objekti. ndërtu? Kjo ndërtu dikon në vitin 2000. A kishe pas dëshirë diçka me ndryshu brenda fshatit, që ju kish nevojit fshatit? Ka Fshati nevojë veç për edhe- ndonjë investim? Edhe lumi, lumin me rregullu, tjetër sen s'ka nevojë për investim Se kur ka gjë. mbeta e pjesa e lumit Ka me tash? që tash në qitë mandatin tjetër, na ka premtu që do ta kryjnë, Mhm. tash ta kqyrën. Është një projekt i bukur, Po, me siguri, po, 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 projekti është i bukur. a? Edhe po bohni 10-10. Po, ja, po mos ka nevojë kur gjë. A të ngucëm edhe pak to. Puna mbar! A i një lodh? A ki nevoj për punëtor krohu? Ah, ma po shirë. A ki nevoj për punëtor krohu? Psa, u kry për sot, a? A ne hajde, apo del veç pak? Po ta bojmë pak pushim. Pauzë, po. Edhe në ashtë i ki nevoj me dhez një cigare, a e pin? Cigaren? E, dita që e pin. I ndërum si jeni? Ndërum tina, mirë, faleminderit. Jo si jeni? Qysh po kaloni? Të punu, vetë, krejt? Jo ka qysh ka... Djem, djem, të asë një shumë pja pa ka pak pelaugi. Jo shumë Se djem mirë. të nejqin. Djemt. Edhe ke poshtë, arenja u ke bu kështu djemve, a? Po. Lumt. Qysh po kaloni? Mirë, mirë. Jeta në këtë fshat? Qa po bënja, qa po punonja, Po, qysh e me fillon punë- një ditë? Me punë të fshatit, që është. Cilat janë që të punë të fshatit që ju mirrni çdo Po, ditë? Qa bëni? Me merë me tua borin, me kosit borin. Me punimin e tokave me diçka? pul. Dikush po, dikush jo, kush ka. Ju, po mirrni? Jo, unë jo. Punoni diçka kështu në profesional ju? Ja, Diçka shtëpia. me shpi. Edhe që të dalin boll. A bëhet së dukush. Po. Sa kanë mbet banor brenda fshatit? Mm. A kanë mbet heqa, e kanë braktis fshatin. Shirini më tha që jo, nuk është braktis fshati. Ah, një, a gja shpi. Au. Ai as nuk përmenet. Jo, të pak, nuk, nuk dallon diçka. Po. Fshati është shumë i bukur, kur është ndërtu kështu së fundi, a u Pas kon luftës. pas luftës. Pas E para luftës, a Para u kon luftës ka dallim pas. shumë i madh? Po, konë, qysh jo. Tash mos luftës janë gjallë shpi. Para luftës e kom pas jashtë shpi. qështu. 15, se di pse mendova që para luftës ka pas më shumë. Jo, që... Jo, tash të, atë para luftës s'ka pas kushte, ka nejt ka 20 antar, 30 antar. Po, ku më i marru atë Bash, shtëpia, po, dhe- që kupton, një minjo këna ne. E, Qa ka nevojë me pas fshati, diçka që ju e keni dëmosdo me pas? Shkollën po e shoh. Rekën, më Rekën. shumë ti, rregullimin e rekës me poshtratin. Po. E aty për shembull ndaj pushimore, a kryen punë? Kur del me shetit, Po, me familje, qysh, ulesh janë do fora. Diku në park në sen. Ka thonë komuna tash daj ndreq, asi ndreq. Me shpresë që po. Me shpresë, po, gjithmonë shpresë është. Për çka njini ju banorët? Për shembull kur t'ju them unë kam qenë në Zllakoçan, më thojnë "A, atje banorët janë mikprica, bojar. Pizza, po, po, gjithmonë janë kona. Lipjan ju jeni kështu krejt si vllaznim, duket krejt njëjtë jeni. Po njihen, krejt njihen në veti. Kanë muhabet. Edhe komuna ka shumë fshatra, 52 nëse nuk gaboj, a 62. 62. Një 20 më duket i kum kry. Pas kanë met ko 60. 20. Po, një 20 po, i kum përfundu, më fal. Pas kemi në gjithë verën ditë në për fshatra të shkuar. Po, jo, po, një vere, një vere hongra në për fshatra. Tash edhe një, se dihet deri kur. Derisa t'ja qes qelcën. Tash kanë fillu me më kërku për zyti herë më një shku. Po kërkesa me ma. Tash më shku për zyti herë, apet kanë qef me po fshatin. Tash po ti kry një herë, një për një herë. Për një herë. Po, është tani të shofo me bëj. I ndrum, ju përshëndes, ishte kënaqësi. Faleminderit. Na falni si ju shqetësuam. Jo, s'ka gjë. Faleminderit për juve, I për vizitë. gzofshin djemt shtëpit. Faleminderit. Shumë kënaqësi. Mirupafshim. Çdo të mirë. A po shkojmë edhe pak te shkolla? E miqtë e mi, erdhëm edhe tek objekti, këtu po i mbajkan drut. Drut i paskan. Tek objekti i shkollës fillore, a është vetëm fillore? Po. Si e pat emrin shkolla? Kadri Beba. Beba? Okej, a po kalojmë të komentoj edhe fushën e sportit. Fusha e sportit po më pëlqen se është e rrethuar në, në të katër anët. Edhe është një hapësirë bukur e madhe me i zhvillu aktivitetet sportive, lojrat e ndryshme. Thash mos pe preku me kry. Thash të gërbovna pak. Ha? A e lujmë një loj, veç me pas topin. E paskan edhe pjesën, pjesën e koshave. Bukur, a po lujnë fëmija hiç kënej? E paskan edhe mirë se edhe kështu mas orarit të mësimit mundën me ardh këtu me lujtë. Këtu veç paradite zhvillohet mësimi, po. Masdite jo. Por, po, por që objekti pak është i dëmtu, po, se në vitet 2000 në reshë, s'kë s'u renovu ah. asnjëherë. Sa nxënësa përafërsisht mundën me konë? Përafërsisht janë diku një 50 nxënësa që. Po, 50. Po, janë, 50 janë. Po, fshati nuk është i madh, kështu jo. që shpo e shoh. Jo, po shumica i qojnë edhe në Ribor, nxënësat. A, po, po, po. I qojnë edhe në Ribor, po. Varësisht edhe që kanë punën, po, me po, qatë po, rrugë, i qojnë edhe fëmin. Shumë mirë, a po kalojmë te pjesa në fillim, apo e morëm me dron? Ha? E morëm me dron, në rregull, se s'kem çka ma shumë për komentim, ja u morëm kohën edhe jo, juve. E tash me ju pytë, kur ekziston ky fshat, kur daton, se e dini, përafërsisht para sa viteve? Para Riborit madh. Para Riborit. Para Riborit madh. Po shkojmë edhe pak në ja, po më pëlqen edhe pjesa e shkollës si i paskan. Po i kanë rregulluar, i kanë renovu vjet, po, par vjet. Edhe gjithë pjesa është e shtrume në kubza. Disi e paskan shkollën afër, sa prej asaj pjese, sa prej pjesës në fillim, si njëjtë po i bie kak për krejt. Shumë bukur. Edhe pjesa e rrethuar me male, me kalu pushimin e gjatë këtu me ulë. E se naj ulëse, s'kish prish punë me pas kënej. Taman i kish shku kështë naj ulëse. Komuna e ka investu këtë pjesën, apo kur i kine shtru në kubza gjithë këtë pjesë, edhe një dy ulëse, pse s'i kini qitë kësajte? Që që të nërhije, a? Ose që një kanë të lujrave. Këta po vinë me mësuja me lujtë, po me ulë në pushim gjatë. Po shkëputemi e po kthehemi ku ishëm. I falenderoj këto familje të mrekullueshme gjithandej Kosovës që çdo herë gjejmë pritjen e madhe, respektin, dashnin, zemrën e kanë të madhe sa malet. Faleminderit përzemërsisht. Ne po vazhdojmë tutje rrugëtimin tonë në fshatin Zllakuqan, komuna Lipjanit. Ondi po më thotë diçka me dorë, jam tu e pa një shtëpi e ndërtuar me tulla. Po, shtëpi shumëvjeçare, po e them kështu. Ai 30 dojnë m'u bo që ka përfundu lufta, le se mo kur është ndërtu kjo shtëpi, kam shtine bre, kam shtine bre, djalë bre. Me të thonë të thafshin kratë. ja, ja, s'po nemi se rëndë kom nem. Po më pëlqen kjo pjesa se si kam bet, çdo herë e them në secilin fshat, duhet me pas kujtime në mënyrë që me na u kujtu kështu kohë pas kohë se nga vim. Pra, Ja japin edhe një ngjyrë fshatit, këto ndërtimet e vjetra, tulla me lloç, me baltë, me baltë. A po doni me folë me gramatikë a pa gramatikë? Ja, ja. Alla katonorçe, taman alla katonorçe. Pjesa e lumit nga këtu pra, po fillojka e deri te pjesa atje në fillim, ku edhe e kam komentu kujdes. Çka na ka mbet tjetër me pasqyru në këtë fshat? Pra është vetëm shkolla, shërbimet e tjera i kanë disa prej shërbimeve në fshatin Ribar. E kanë edhe pjesën e transportit që vjen çdo një orë brenda fshatit edhe i dërgon në Lipjan. Shumë e mirë është me e pas transportin në çdo fshat në mënyrë që me jau lehtësu banorëve udhëtimet. Jam tu i ndëgju do qenë, dikon se ka po njëhen, nuk e di. Hmm? Veç vazhdojmë tutje, ha? Po, edhe pjesa e lumit, pra, siç i ndëgju banorët, është në projekt e sipër, pra që ju ka premtu këtij fshati, edhe po kalon ky fshat në perfeksion. Shumë fshat i bukur, po, kjo po duket e braktist. Një shtepi, pra, thuja se fshati nuk është i braktisur hiç, kështu më thanë banorët, edhe historia e fshatit është shumë interesante se kanë qenë dikun 13 shtepi, por që kanë arrit numrin deri në 65. Janë kështu fshat i lezetshëm, jo shumë i shpërndam, i hapun, edhe kaq, shumë bukur. Natyrën e kanë shumë të bukur, po më duket që anej s'kem çka me shku. Kjo pjesë këtu, kjo rrugicë në fakt, mbaron këtu, mos ju afro bre. Se po ju afro është qenve qështu? I msheft? I mshelt. Okej. Nuk kem nevojë me rreziku veten. Por që edhe kjo rrugica mbaron këtu, apo? A? Po vazhdoj ka? A janë t'joftë? Shqetësi! Po thëmë ka të shkoj unë jashtë i floken. Edhe qentë i kom shqetësu. Përshëndetje! E, të lumtë goja, po mirë e ke thonë. Ja, unë e kështu që ke mirë, jam pyti mas pari. Dorontina, si, a je mirë. A jeni lodhë. Jo, jo, Me shëndet. Përshëndetje. Përshëndetje të shine i mirë. Si jeni? A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Ju? Familjen e vet? Krejt qëtu është rahat. Jo, a jeni mirë? Mirë, krejt qëtu Familjen? Mirë, krejt. A po lodhni, a qa po bëni? Jo, jo, mirë, për marak, vera në ka marrë. A, u knaqë. Që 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 o, qa kom qef kështu n'ulë, se poshtë. Hajde një, qëtu po ulem pak? Po flasëm. Hajde, merhaba. Ju nxuna kështu të nejt mirë në ballkon të u knaq, a? Po, qysh jeni, a jeni mirë, a jeni rahat, apo lodhni, a shpeqonja? Shumë mirë, mirë, po kalojmë Ani ju. shyqyr, mirë, mirë. Me familjen? Krejt, jena mirë. Qa po bëni, qa po vyni? Po, qështu punë t'shpia, qështu, në baravat. Po, ke nusja? Po, nusja. Ploka, se ju nusja. Ja, ja, plok, qysh mi thoj, jo, Ja, ja, plok, se nuse, çfarë nuse? Jo, vallojnë, nuse, alo këka. Ja, po, po, mirë. Qysh po kaloni në fshat? Krejt mirë, valla. Për çka njihet ky fshat? Qa po bëni, qa po punoni? Po, qështu po punojmë, ka pak po vyna, po gjallnojmë. Ka gjeti? Unë jam i Istogut. A, Istogut, a. A, e venit koke. Ka dhe kaj kafe, ka një dish çaj. Ja, i kemi përfundu ma herët, faleminderit shumë. Mos m'ja u kthy veç një gotë ujë, po, nëse po, po. munesh. Tash kemi na shërby neve, a? Zbon? Po, qysh, ja, ja, po. Po jeton veç me grun këtu, a? Ja, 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 me djem rrnoj. Edhe djem të Po, ki, a? po, po. Sa djem? Kam katër. Mashallah. Qitëm, qitëm, patëm, mustami. Katër. Katër, me katër djem jetoni bashkë, a? Po, ja, ja, dhe vetë dani, kam veç me një të vogël. Shumë. Edhe me hallë. Me rëndësi hallën me pas. Ja, po, po. Ja, hallën mirë. Po, tash po du me ju pyet për fshatin, për këta dhe kom dal. Po. Për çka njihet fshati? A është braktis? A ka banor? Ka banor, ka banor, që kanë shoko gjatë shumë një dhetë shpi në dalë Lipjan. Mm Që Lipjani të bedi komunë. Po, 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 po. Në dalë që po i kanë lanë shpi aty në shku. A nga ata tje për lypin shehrin, na i me me qëtu. Por që fshati është shumë i bukur. Po i bukur, po s'po duhen me najtë i motër, kam jo bontë, se një mm. nalë me zërtë. E ju që po banoni këtu në fshat? Jo, me qa po mirrni, qa po punoni? Mi, mi, vallaj, katër lopë, i kem lopë. Qëto bahçe bojmë, tanat i bojmë mirë. A po mundesh me u kujdes? Po, more po, që që. Kush po të ndihmon, edhe gruja? Edhe gruja, një re e kam. Shka me bo, tash, qështu e ka jeta. Qysh e sheh ti largimin e njerëzve prej fshatrave? Vallaj, si nuk ka mirë me mos, që gjë kë le gjë brem të fëmija me lu, mu kënaq me shku në sheher, mu mshel aty, nuk e di që ka qitë terezien. Mm. Mshel aty, sikur me konë burg. Tash me të madhe po braktisin fshatrat. E, vallaj, që e kanë çu, 10 shpi kanë çu qëtu. Që i ka lanë, dy shpi që të janë që, kushëri kam i kanë çu. Por që me dasht me jetu në fshat munesh. Po munesh e man. Ma letë besa e ki në fshat. Ma letë e man pulën e man. Vuët i ki tuat, bahçen e ki tane. 3 euro një kilë speca. 3 euro i bon një kilë speca dje mora. Mm. E, këtu krejt i kena. Kujna pi bon telefoni? Holës. E ka lidh me t'jashtit, a? Nale, nale, jo. Jo, le të folë more është lirë, që ka lidhje? E, qështu bëtë. Jena në zonë, se gazetari arë këtu. Ti t'ja gazetaren. Janolja. Janolja, da. Djali po thirra? Ja, ja. Qika. Sa, sa qika i keni? Pas. Mashallah. E katër djema të saj pa tre? Katër. Katër. Po. E, pas këtë fëmi në? Kena, nonë janë krejt. E sot, dy mëndzi. Dy mëndzi, e, se di unë tash. Edhe kushtet janë konë atëherë më të vështira. Ma të janë konë edhe atëherë krejt me, me, me struka, me faqe vetë, këtë halën të Me struka, unë e di që kanë strukat. Tash, me Pelenat. Me pampersa, me tënit mire. Ujt mana atëherë ka bajt kjo ujt me kufe, me bunar. E i zi, ishin ato farë po, strukat shpithu. Po, që kanë zi, po që sot mirë, po jo se duhin vëllai motër, hiq. Jo, la kënë e këna hikë, se ta shtria për ma. Ja, po shyqyrani. E të pas edhe ty mul, dikun që të me fol. Ishalla të rejat nuk hjekin. Jo, tash jes po jekum, jo tash një pampers vëllai. Unë nuk kam qef rejat me hjek vëllai. Jo ty, besoj kam katër reja, s'kam qef me hjek. Pse me hjek reja që ka hjek jo? Po vëllai këtu e kanë krye dhe për neve. Jo, vëllai jo. Pasha zotin po. Po s'ka me bo tash. Jena, jena konën përpara, jena konën t'varfën e sene, shpia t'vjetra, e sa tash të natë mira të zotit, e lamë për zotit. A ke menu najherë që ka me ardh kjo ditë, jo, me i pas kështu? Jo, ma kur se po bo men, po shyqyr, fëmija, si mu rritën, Edhe pak na ka nimu dhe vllaznia më ka nimu. Tani edhe një çikë kam Danimarkë edhe më ka nimu, lhamë prej zotit. Kështu ka pak. Ta çon zoti rriskën dika? Po, ja, po, po, kemi një çikë. Danimarkë, po që dy ditë që jam kthy. A, je kon Danimarka, qysh ke kalu? Mirë shumë, Sa ke nejt? pritje, një muj. A ke me burrin a vetë? Me burrin jam konë, ja bashkë jena konë, një muj kum nejt, veç jam knaq pasha atë lezet që kum nejt atje. Shko ma shpesh? Po, po, ja, do të le dy javë, ja thek, a i dhëmë rrita s'leo, për mi se dy javë, apet ta qej. E burri a po priton me ardhë? Ja, ja, jo, më, Se puna e udhëtimit e... Ja, ja, na bashkë. Ja, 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 shkujna. Jo, ishallah mundo. Ja, na bashkë, shkujna bashkë. Tash kena me shku n'deti, banjë, qështu. Me radhë, ta në të mirat e Zotit. Po, ja, ja, ta Po, shyqyr që ka ardhë kjo kohë pak m'ja ditë lezetin jetës, se keni hjek boll. Po, ti, po, veç jemi dalë me hallin mu shetit, ndrysh atje, ndrysh këtu. Hajt kallzo. Qe po të kallzoj. Atje krejt gratë m'luta, qikat këtu krejt shpluta. Qemi çudit me këto. Krejt gratë me mbulesa. Këtu ti që dy, që ku që kjo vajza që jo, lut me jakni, po edhe në kësi koha ftoftë isha adin e panartin. Jo, ja tha dimën e verë kanë qështu. E këtu të na... Danimarkë. Danimarkë, Po, vallaj këtu të na çuditja. Marrë ki me dalë në qytet, bre, hi, vajzat krejt desh. Shiko fajet këtë. E, i kanë pa prind, e lejojnë me shku. Ose s'ban me leju. Po tash fëmija kur qëllon që është qa kimi bo ti si prind. Ja, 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 do të me nalë pak me eduku fëmijën. Po prej atyne që E, vallaj, po, Edhe ja, ato vallaj, do po. të kuptu që nuk bën me dalë shplut. Se marrë pi, pi pleqve, marrë pi Prindve të vetë. Marrë do të me tarë prej vetës. Po, dhe prej vetë, po si vje mo. Ta një tjertë. Qashtu. Po, jemi çudit, na me këta kur i kemi po, që hash hallë këshëre. Po, ty be. Shyqyr hala ka asi të vetëdijsume se s'na kish majt toka. Me dalë krejt Atje ashtu. une i thash plakit tem, thash o vallahi bilahi, jena dalë mu shetit, Thash kqyra, a pe sheh naj vajzë shplut, që është, veç qysh, si muslimanka. Su ko unë e plaka që e vesh, qashtu. Po tash te koha moderne, jena tu shku në po, Evropë me të madhe. A di ku po shkojmë, veç ku po na konvenon. Ja, po, ja, ja, po, shka me bo, qashtu. Koha ban vetëm. Po veç se tash me ta bo pytjen, këtë në here, a u kon respekti, a dhe tuta pak? Ja, dhe respekt kanë pas ma shumë, tash s'ka Kanë pas marre, kanë pas. Marre veç edhe pak tuta, valla. Valla, motër nuk e di une. Vajzat e mija, nuk kanë ditë mu ly. Edhe veshjen e kanë pas qysh duhet. E kanë pas marre, kanë pas respekt. Se na ples nuk kishim mujtë mi thonë, na i babakijat nuk na kishin ngu neve, kishin hirë që në mendimin e vetë, po, apet prapë se prapë, po thom, kam pas respekt. Po edhe unë diçka them, pa ta dhonë zoti pak, e tani prindi, dhona zotit edhe prindi. Se kur i kum feju unë vajzat e mia me mëset, edhe vallaj asnjëna s'ma kanë prish. Ku i kum dhonë që aty jenë met, u knaqën me burrat vet, e kanë jetën përpara me fëmijë, me krejt të të mirat e Zotit. Po kush mendon si prindi? Kush ta do të mirën? Po, halo një, një dhonë rësar më manku, se i kam të zëvet. Në thonë valla, s'po më vyne, s'po më punon, e jo, jena ardhë pi jashtit, krejt dhe nurt me, me qikë më kanë ardhë. Ishin mërzita disa. Që shia se keni qëndru një Pasha Zotin. Ama po më duket që ju jeni ko ma e rrept ndaj fëmijëve, je ko ma e po. preme. Ja, po. Unë e kurrë s'i kom dhonë qehre fëmijëve. Ja, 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 a ky konë për ta. Unë e ju për mi. ma i but. Po, ja, vallai. Ja, ky. Unë i du qika. Ky e, e ka lënë çikën të mërzit. A unë e ju, unë e pikë ju ti. Mas më mi thash po rrokna me ty, që mos më mërzit aja, po den. Po me zemra jo të edhe. Vallai, po, dha, dhëmbri tha vallai gjysha, tha ti ma bonura oga, tha ma ka mërzit ta gruan. Tash po po dhe. Po, edhe oge si ka ro me punu, po. me fitu pare, po, me pru në shpi. Ti qiki e vetë, me re qikën krejt botën, ane, a mun e le dikun, s'un e le. Jo, edhe unë kam fëmijë, di që është e vlotë. E, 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 e. Po shko, fëmijë, e di shko, Evladi. Edhe tash prind, ai fëminja kur të bëhet babë, ai na i beson, a din, çdo tash ti edhe djemtë e mi, po vallai kur jam zdry pej raportit që pe aeroplanit, ku më ka pa be djali edhe me kolicën edhe për 20 minuta, bre nuk mujta me hec. 20 minuta me hec. Ku më hecën Danimarkë aty farë Billund, korridori madh aty në aeroport. E mas mrami e bona bërllëk që heca 10 minuta s'mujta me mrri në kam, e thash ja këni s'muj. Ja që të elshova. E lëshova, hash kom, s'po bojnë lagerat mo. Edhe tani hypa në kolicë, ai më shtyk, ai që i shpagun, kur më pa djali vaj që, a, nëna jema, kolica u bona. Pak thuj. Veç pak, thuj. Jo shumë. E, s'po du m'ju mërzit. Ja, po du ja. m'ja bo pyetjen cili u kon, ose cilin e keni kujtimin ma të mirë për këto vite martesë që i keni bashkë. Krejt i kemi mirë, dhe kemi. Krejt, dhe la. Cili e keni bo nervoz njënin tjetrin më shumë. Jo, ja, dhe kur që kom bo, heq. Kjo pak më e vështirë, vallon. Ja, la, ja, la, hodha ka ngu, hodha, hodha, hala ngu, me ngu, të treja që ka ngu, hodha, qirak më bo. Po vallaj. Ja vallaj, po, po shihet që u kon burrnore. Vallaj, ka gatu natën, e ka gatu ditën, buk thashti mazalla, bez gatu natën me tonë musafir, haj mazalla. Kush, unë për veti mund tu nuk çona me gatu. Ja vallaj, po, tash me tërmen, thujnë atëherë s'ka pas tërmen në motër. Mm. Atëherë ku o konën një dek gjashtë javë kanë dhonë bukën gatu gratë. Tash atë shkën qatë. E, pite me petë, kena të thellu, ka 100 petë, si cila për shpi, kena pas ka 50 petë mi të thellu. Kam pas shyhret edhe deka e tanat kam pas. E tashti, tashti me tas në pimer piqën aty. Të gatshme krejt. Të gatshme po. krejt. Edhe mi loj ju, hazër po vishen, po ndreqen ma mirë se n'darsëm. Shka me ba? E çka ju mungon ma s'shumti prej asaj kohe? Vallaj, me mute, s'na mungon kurgjë hiç, po ishalla, ishalla veç na punon shneta, e, e hala rënujmë se tana të mijat i kena. Nuk i lypi zotit ma shneta, fëmin si rrushi i kam djemve, edhe vojza që ashtu, djemt i kam për marak. Hej, prandej, shko ka një kohë, se jo, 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 Ja, ja, po. Me rrymë ti. Shko thirri një çikë. Po tensioni më ka ro. Ani ty tensioni. Hec për ndi. Qysh e doni, atë mesme, atë qysh e doni. Të mesme, të mesme. Hajde që të gjithë që ka. Po shku me dhonë lejen e kerrit. Hajde ishallah. Po, ishallah. E kalon uri. E kalon drejt Se kur jem konë Danimarkë, aja, kur jem marrë prej Danimarkës, o çfarë vaj ka bërë ja vogël. Tha, nënë, tha pa ty gjallë s'kisha. Thash pse bre bi? Tha po s'kisha kuna m'ja lon fëmin. Ata fëmija u rrokshin me këta, fëmin e djemve, ata në veti po rroken fëmija. Tha e, Tashti tha s'e kthej kryt për mas me si të kam ty. Sigurt fëmin. Pasha Zotin që e kum që që ken me fjetë. Ja, që djali, që ky djali është edhe që ajo, ta janë qikës, ata janë djalit madh. Inshallah, u burrën plot fëmijë pas këtë moshë. Plot a burrë, 30 fëmijë kem. Po i doni ma shumë se fëmijën e juv. Edhe pse e di përgjigjen, po veç po ju pyti kështu. Ja, po. Ma shumë i du fëmin e djemve se fëmin e mi. Po, vallaj. Geç është. E tash me të pyt, për nipa e mbesa, a je rrept që ko me fëmija jo? Këta i mon këtu, apo? Jo, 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 i kam prind të vetë, unë jam e lumtur, veç më m'desht fëmija mu. Edhe prind m'i desht, po gjyshet duhen ma fort. Krejt, po, mas, oh, i shmusha burrë, bre, si pasha, pa dhe kune i kum fola, kuna si kum fola, se 30 fëmi ki. A dhe qysh, tash edhe mi hyp këtu mi kry, thot, jo, sen s'po bojnë. ja, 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 mazallah, pasha Allahun për marak, e knaqt jam me fëmije me krejt, të natë mirat e Zotit. Lumt ata që e kanë gjyshën e gjyshen. Inshallah, jem Me ymre, me fëmije, me krejt. E me juve. Amin, inshallah krejt bashkë. Faleminderit që një orë më na pyt. Ishte shumë kënaqësi, unë jam mirënjohëse për pritjen e mirë që ma keni bo, faleminderit shumë. Mirë kafsh. Hajr bofshi ju që një orë. Edhe na Më na pa ku jemi, ku po rrnojmë, shka po bojmë, po dhe me ditë. Po shyqyr Zotin çdo derë që po më hapet po shoh mirë e ma mirë. Ja, dhe mirë, inshallah, veç edhe ma mirë vjen, oj motër. Se me pas raste kur nuk janë mirë edhe në ndihë na keq. Se kemi hjek, na shumë kemi hjek. Ja, vëllai, unë Unë jam jam e konë mina, knaqt, me unë familjen jam konë teme. minator, pas herë më shku në Prishtinë kom. Pas herë Prishtinë kom. Pas herë në ditë, ha? Pas herë jo, por një ditë, pas ditë. Ah, gjatë javës, po, po. Për Galeshit në Prishtinë kom. Për greva, minator, na kanë qitë, na kanë burgos, ka 2 muj, 3 muj deti kemi pas burg. Keni hjek boll, vallaj, guri me pas kon ish çadër tash. Po shyqyr Zotit pshtum. Po pshtum zullumqari u hiq. Kader Zoti këta heqën me ushtrie me krejt u çunë se. Mashallah çfarë. Kan kanë liftuar, kanë asish, po s'pja dim kimetin. Zoj si gjyshja. Vallaj nusin e paske komandant. Po. S'pja dim, s'pja dim kimetin që kanë liftu, këta na kanë nxjerr prej krize. Po, vallaj, po, po, shka me bo, tash. Gjaku që u derdh nuk duhet me u harru. Jo, vallaj, po e kanë harru, e motër, shumë e kanë harru, s'pi respektuin, ushtrinë që kanë hjekë në malë, këtu i kum pasun e, që qëtu. Mm, a jeni konë dëmtum nga lufta heq? Po, një djalë vllavit ma kanë, ma kanë mytë mu në luftë. Po, a më po. tregun banorët për një, po, s'e dita që e në Ja, ja, po, varë djali vllavit, tonë vllavin e kum pas ushtar, tash më ka dekë. Ai o konë ushtar. Mm. Dy vllazni e kanë dekë. Po edhe vllazni, e këtu bo kanë hangë të anë ushtria. Se këtu molin e kam manej nuk ka më kënina. Do thonë nga këto janë bo gjujtjet, ha? Prej kësaj pjesës të molit, ha? Prej kësaj pjesës kënina. Po, këto unë këmi rufë që Petërshtica që të po. del. Po, po, Petërshticat. Ushtria këto kanë ardhë, unë ma, ma nga ato që me mu largua, dhe këtu pi molit. Mm -hmm. Unë jam krye që to. E vllavin e kom pas ushtar. Hallall ju kuftë, po kanë hjek vallaj boll. Qysh s'kanë hjek? Ja, kanë hjek desh, dath, nëpër borë. E ftoft. E ftoft, unë i kum çu cigare, bukë gatu, vllavi jem vetë. Unë e kum po. Për ushtri. Po, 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 shka me bo më E patëm fatin. Po, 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 po. Fatin, inshallah. Që na kanë ardhë do ditë mira, po mirë është mu bashku me dash njëni tjetrin, edhe mos me xhelozu, po, secili e ka riskun e vet. Mja ditë leftën po. ushtrisë, do të mja ditë leftën që na kanë pshtu, do të mja sish, jo mi qitë mas dore. Po, shka me bo i mu të... Ish dash me konë shumë më të bashkum se që jemi konë. Shumë. Nuk ban me vetë, shqiptarit ban me vetë, bërëm. Zëjë, ja, s'do të me vetë. Ja, ja, ja. Nesër që nuk veti, hajde ne falim me këto, nëse kam fojet. Ja, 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 nuk ban me vetë shqiptarin, bërëm, gjithë mu në konë. Po, vëllai, se na ka ardhë hasmi. Po, po. Ja, la Lipjoni ka përparu. Valloj, hallall i koftë. Mirë e kem, 7 herë na vjen autobusi qëtu në ditë. qitu. 7 herë qitu shkujnë gratë, pinë kafe, vinë. 7 herë një euro pagun Lipjan qitu, një euro, falë. Vallaj shumë mirë. Po ty bre. Fshatrat i ka Lipjani krejt njëjti që Po, vallaj ka i kanë punu, rrugët e ka punu mira. Lipjani, vallaj ka punu kryetari, ka punu. Ka shumë fshatra, sa i ka gjithsej? Sakt? Po, vallaj nuk e di sa i Dikush ka. më thotë 72, dikush 54. Qashtu di qysh i ka, veç ka shatja bëhet, veç ka punu kë. Shumë mirë, halal. Po, po. Të nëntë asfalt, Po, për na diçka mara. më pëlqen te ju, se ju e mirë mboni vetë fshatin. Po, dhe, po. Ju tash dikush me pastrue, dikush me gjujt. Ja, ja, ja. Se cilin në bërë poster, ja, asë një mbeturin. Ja, ja, na pagun bërllogin. 12 shtëpi. 12 shtëpi kur e marrë dhune edhe je kon këtë vogla, si koqoka. Qi si? E, Toka. Që tu e kom pas një nërë që shpijën e ri. Edhe këtë je kon dvarfën, jo vetëm unë. S'ka pas shpi dy katë që të në heshit, a? Roll kush? Po, e, që si të vjetra. E tash ti, se cili i ka kushtet që shumë ma mirë, a i ke po, fshati jonë, shpi në tokë s'ka ma. Veç këtë dy katë, këtë të përparu, këtë, unë jam e lumtër, për krejt, jo vetëm, unë të kam, e këshia mos të kam. Unë për krejt jam e knaqtë. Shyqyr që krejt dhe jau ka pru zoti, që shumë mas mirë ti, shka ka në Evropë, e shka ka në Kosovë, inshallah, për para isha. Sa njerëz të mirë, shihni se e keni zemrën Ja, kaq të vallai, mirë. Po, vallai, Po se- kur t'ja dën të mirën tjetrit, ta Ja, vjen ja, Zoti ja, edhe ja, ty. Kam qef që shumë mas mirë ti. Ja valla s'mu s'm knaqën e me pasë tjetri me Po, vujt. me të me të mija ato me hongër, ati me met Ai, pa hongër, mos e ajo berzo, s'të knaq ai, mu mos të. e berzo. Ja, ja, po, mirë, mirë, shyqyr. Shumë mirë. Mirë, Ma shyqyr. mirë, mirë se keq. Po le tash me bo mirë se keq. Keq shqiptar jena, që zotit anmiki nuk e kim ngat, Kryt rahat, që e kryt gjumin e rahat. bojmë qetë. Keq ashtu. Kena hik shumë, luft, edhe ushtrinë kena majt, Tre muj kanë nejtë me qika në malë kjo. po më tre muj kum nejt. Tash pi kom dhe u kanë shramu kom pe Romës. Edhe boj bukën pe atje mi apru këtu refugjatëve. Kom pas refugjat 30 vjet. Rivarin e madh, rivarin e vogël. Kreti Ti ke kom bo pas. buk? Unë e kom bo buk. Tani e bënu menen ato gratë ju dhëm të rivarit vogël, ja tha Feride na, pe bojna një gja Feride më theshin, pe bojna një javë, ka një javë e bojna me gatu, se ti nuk mund është krejt vetë, 30 vetë, anej 30, anej Nej 60 vetë. fëmijë atu. Krejt fëmijë, plot, një haxhi e kena pas, i rivarit vogël, bre, ta Idriz dhe Aziz, babe kanë pas. Veç faleminderit për tyne, kanë nejt, kanë hangër, kanë pi, halona, E kina Na pi një kena qasin, din, po. që dashni e kem halo. E kesh e, djali lien shke ke me, me dhamnën, e tani na shtinën aty në atë zyrën, e ardhën gruja Azizit më ka marrë mu. Ja, tha një Gjaferit, e tha, na, s'ta, na s'të harrojnë, tha ty, që ke ri e bukur. Na nuk të harrojnë aty. Veç, mirë, mirë e kena Ç'ke kalu. ç'ke mitet, ç'ke mitet. Na po i pim kafet. Faleminderit, Zoti i dhosh bereqet. Ani, ani, bereqet, po, E ishte shumë kënaqësi. Hajr bofshi, hajr bofshi, Allah i rujt. Amin inshallah të gjithëve. Miqtë e mi, po shkeputemi e takohem pjesën e A fundit. më nërë dhe i bi. Po largohemi nga kjo familje mrekullueshme i zoti shtëpisë ka dalë me na përcjell, po tutet mos po kthena. O i zoti shtëpisë, atë përshëndeti, se po shkoj pak edhe do kujshi pas Ani, këtë. ani, po, Faleminderit shumë. Hajt, Ishte po. shumë kënaqësi, faleminderit Hajt, për hajt, pritjen. bofshi, hajt, bofshi. Miru pofshim. Çdo të mirë. Sa herë doni këtu e keni derën qenë. Zoti ju dhash bereqet. Faleminderit shumë. Miru pofshim. Se që ma ndreqin ditën këto familje, sa që nuk më shkohet ish në shtëpi teme. E kam një publik. Prapa ka mirë s'ka dole po thondi, po nuk di bre unë me s'ka dole bre. Po nuk di bre. Tash edhe po m'bjen dielli n'sy kështu, po ju shikoj publik. Po shkojmë tek shtëpia e fundit. Sa i përket fshatit Zllakuqan këtu në komunën e Lipjanit, më duhet me cek për disatën herë radhazi komuna, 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 për arsye se në Facebook ndahet emisioni në pjesë dhe ndodh që nuk e din se ku jam kon dikujt i ik pjesa hyrëse ku edhe kam prezentu fshatin, për atë po do të dhënë shumë më kujtu, sa për Facebook, sa për YouTube, sa për ato, sa për këto, veç mirë. Muzik, a ka ndosë more? Qëkët jau kolli atmosferën? Ani shumë ka mërë molli pak me këcy naj dasëm, mati bre si m'ka ndosëm. Qa po thot jondi? A, që ja zërin muzikës, që e pak zonin. Hajde more shkojmë te kollëm krejt atyhin. Ishalla në fakt na pranojnë, ani hajde shkojmë ku e nis. Ha? Është ajri aq i pastër, aq i freskët, sa që po m'bjen mu në ballë. Derën po ma hapin, faleminderit sa më pëlqejnë bagëtit kështu n'ara, një fokus. Hajde bismillah, edhe këta i pas kanë dyrt me shqiponje, kanë me thirrë këtë. Oj, zoti shpis! O, të goca të reja, hajde bujrëm. A... O, sa të bukura gocat! Është emisioni ma i veçantë që më pret një grup i vajzave. Shi, a je mirë? Faleminderit, si jeni ju? A jeni mirë? Se cila ma e bukur se tjetra? A jeni motra? Po. Mashallah, mashallah. Cila është e madhja? Qa e qini me në? Kapulotja? O, qysh jeni qika? Qysh po kaloni? Mirë, super te. Më duket interesant si mi pas thirrë kështu a din me naj studio, se mi u gjetë më shatë dhe me mbo pritje kaq të mirë, vajzat kaq të reja, ju lumtë. Gjetë. Ju lumtë. Qa po boni? Sen qëto te shpia, dashëm pak me hecë, po Erë jo, më zavirin s'don me kthy. Ju lumtë, ju lumtë. Në shkollë, po shkoni? Ja, jo, në shkollë, jo. Unë e kom kry për vete. Studimet apo shkollën e mesme? Ja, kejt e kom kry, kështu, kejt, kejt. Edhe tash? Tash jo, s'jam tu shku ma, dhe se e kom ndërprej, po tash masi sezona me mi edhe naj punë se jo. Po, po, jo, normalisht edhe e ki afër këtu. Po. Lipjanin, mundi me, me gjetë veten dikon. Po, për shkak të udhëtimit, a po din kështu, s'është farë që naj sen, a po din, edhe me leje ma ndryshe është për me marrë. Po, po, normal, normal, me autobus do gjithmonë orari është i caktuar edhe... Po, unë ty të kom përcjellë shumë si gazetore, edhe të përcjelli, halo. Faleminderit, a të bo qefi që të erdham në bërë? Po, edhe kom thonë, kini me ardhë. A ke thonë? Pasha zote. I ka pas djalin e hallës edhe binakat e tënë të vogël, edhe erdhën kanë unë të hangër pok. Erdhën tha, o ka ardha ja gazetarja, e tha, nuk i besoj shumë atë. Po. O bërë veshin, na me në që janë ka rre. Po, po që e keni ditë që një ditë ku me konë. Po, unë po, për veti po, se çdo katon, çdo fshat ke shku, a po din kështu, po, Thësha pse edhe këto jo, është shumë vend i mirë. Edhe i motër me rotë, ka mu, ka mu qkju në shkreta, ka mu qkju. Por që, pas na pas fatin që ja kom qëllu me ardhë në shtëpi, se më kom mujtë me ardhë në fshat e këtë me lanë, a din hajt, po. ose mos me pas e Ja, shumë faleminderit, e di, e di. Vallaj, po më doket krejt e kom bitis. Nuk kom lanë cep të fshatit pa shku. Edhe këtu të funde, me pas ke kry, do me Edhe këtu kom e bo mbylljen me juve një super mbyllje për fund, po edhe pak po flasëm. Sa të hapuna që jeni, bisedë, shumë qelta, ju lumtë. Prind, ka i keni prind? Uh, prind, nonën e kam mrena, nashta është tu bo naj sen. Edhe s'është nashta s'mundet me dalë. Nuk mundet me dalë, nashta s'është tu bo naj sen. Që. I keni hiq mos e bo me u ndi keq, mos e ngushtë. Se nashta edhe s'ka çka për me dalë nëpër kamera, për qata se na i kena go kësoj, po s'po manin ma. I pas ka vajzat jeni shumë shembull i mirë, ju lumtë. Shumë faleminderit. Kështu duhet me konë. Edhe kështu arrini ëndrrat e juve. Qa do që i keni? Qa keni qef me mu bo kështu në jetë? Po, ko. uh, për aktore, nashta kisha pas qef, pse ju? Po, me që nuk e ki fobi kamerën, Lirisht mundesh. Me vazhdu atë rrugë. Na jena gjithë që shi janë bitur, veç kush s'ka me na, me na afru, dikush a Po, vden veç se do të marrë njerëzit me zbulu. Po. Tash ti mas mi e kanë marrë plot, po ju e dini. Inshallah, ama ty si gazetarët kom përcjell shumë nëpër TikTok. S'është nëpër televizion ai sen kështu, po gjithë a vden nëpër TikTok kështu sa në ta vden. Çfarë bajatice? Ju vallaj kor. Ju kor. Çfarë bajatice? Ja, ja, ju. Ja, përderisa më ke përcjell di se nuk e thon. Ja, ju vallaj, ju. Thësha pse mos më ardhe edhe këto vendin tonë me vizitu. Është vend i mirë kështu. Mu më pëlqen vendi jam. Se do më që kjo fshat, çdo që është. Ke gjerbrem, këtë po me ndrojnë këtë me poz. E vërtet, shumë shumë pamje të bukura ka fshati. Edhe na jena knaqë sot në këtë fshat. Qysh shumë përcjellin familjet shqiptare, faleminderit shumë. Hajde mërë të kollëm. Hajde miqtë e mi, po ju përshëndetu me këtë super atmosferë. Hajde, thuje, shifemi? Shihemi në emisionin e radhës. Deri atëhere, mirë mbetshi!